di është që dikush prapa këtij muri e ka dëgjuar të gjithë historinë që ti tregove, ti dhe Visi. Dhe unë do doja që ju të shiheshit me njëri tjetrin. Okay. Ja shikoni pak. Shëndetje. E nje këtë djalë? Jo. Si e ka emrin vajza jote dytë? Michel. Ju si e keni emrin? Michel. Dhe është vllai yt. Është djali i zonjës Marina, që është nëna jote biologjike. Jemi me fatët dy. Nëna jote, jeton. Do shkosh do të përqafosh. Ka kaluar një smundje shumë të rëndë. Është operuar. Është në shtëpi. E pa mundur që të vinte. Ne sigurisht, kur i quam mesazhin, nuk i treguam se për çfarë bëi fjalë. Dhe ajo nuk u ngrit dot. Në momentin që ikën gazetarët tanë, ajo thret Michel. Dhe thot bireja këtu. Për motive që ajo do t'i thot vetë, pasi ti linde, ajo të mbajti disa ditë, do të tregoj historinë përse nuk mundi të mbante të dotë, të puthi në balë, të uroj jetë gjatë dhe të la në maternitet. Pas disa kohësh shkon, kudo për të të kërkuar, donte që të ishte me ty dhe i than që ti nuk jeton më. Dhe ajo gjithë jetën ka jetuar me pengun që djali im nuk jeton më. Në momentin që gazetarët tan shkuan dhe i than ka një mesazh për ty, ajo thriti Michelin dhe i tha, ky është djali im nuk ka vdekur, jeton. Prandaj, unë nuk shkoj dot, po do shkosh ti, sepse unë nuk mund të braktis dy herë djali. Dhe ja ku jeni sot të dy. Vetëm para disa ditësh, Michelli ka mësuar që ka një vëlla. Dhe ja lumturuar për fundë.